Okej, nëse dojmë me përshkru gjendje, nëse duam të përshkruajmë gjendjen e sotme energjetike, kemi teknologji të vjetër, kemi ndotje të jashtëzakonshme, kemi penalizim të ardhshëm të prodhimit të energjisë elektrike me qymyr dhe kemi një mundësi që të shkojmë ka diversifikimi i energjisë me energji të ripërtritshme. E tash elementi 5 është në këto 25 vjet a ekziston, a është hartuar një ide e detajizuar se si do ta bëjmë këtë. Do të thonë, dokument kemi, a ka ide mrenda? Jo, s'ka. Strategjia e energjisë e Republikës Kosovës 2022-2031 është e fundit. Dhe ajo doli apo usoll biles pa marru, pa e kry, do thonë, mandatin a fatin strategjia paraprake. Ajo që unë e shoh këtë strategji është pjesa e mirë është që do të mundohen, thonë, bojnë be, e tjera, se do t'i pusin gjitha mekanizmat në lojë, ankandet e tjera, për të arritur sasin e energjisë elektrike që gjenerohet nga burimet e ripërtritshme. Që është një se. Në anën tjetër. Vetëm ta përkufizojmë. Kur flasim për burimet e ripërtritshme, nuk flasim për ujë, sepse siç e ke thekti shumë herë, Kosova është vendi më i varfër me ujë. Eksakt. Me fjalë tjera, do t'i kthehem asaj. Po, erë dhe diell. Erë dhe diell kryesisht, po i kthehem asaj. Do të thonë, ajo thotë se do të bëjmë ankande dhe jep numra të saktë, thotë deri në vitin 2030, ku është një nën stacion matës, sa i përket faktit se a është Kosova të shku në linjë me agjendën e Gjelbërt, që është një paradigmë zhvillimore shumë e rëndësishme dhe nëse ne vazhdojmë për me qenë të interesuar për qenë vend antar i Bashkimit Evropian, atëherë ne na duhet patjetër të përbahemi kësaj agjende. Po, edhe ta heqim këtë element, që nuk duam ose nuk na duan si shtet antar. A ekzistojnë merita per se, do më thonë, për zhvillimin e këtij. Eksakt. Me fjalë tjera. Strategjia ka dhe pozitën e dytë, ku në asnjë vend nuk thotë se kur do të ndërprejmë prodhimin apo gjenerimin e energjisë elektrike nga Kosova A dhe Kosova B. Apo pritet raundi i tretë. Pritet raundi i tretë, nëse shpejt nuk veprohet, pritet raundi i tretë. Tu analizu këtë strategji me një dokument tjetër strategjik shumë të rëndësishëm që quhet Plani Kombëtar për Energji dhe Klimë, të cilin e ka hartu Gizi, agjencioni shtetënori i Gjerman, për periudhën 2025-2030. Nuk e ka bo vetëm për Kosovë, të gjitha vendet e Ballkanit, çdo 5 vjet Gizi i punon strategjit, të cilët bën dokumente faktike, dokumente shtetënore, them, si tilla. Nëse i shef këto dy dokumente, atëherë ta lëmë anë strategjinë në një moment. Nuk e thot, sigurisht nashta ju bjen mend ma vonë dikujt edhe e bojnë, po ato thonë se Kosova, po marrim vit referent vitin 2014, akoma 10 vjet para se Bashkimi Evropian ta vendosë atë embargon e fortë në çfarëdo prodhimi, çfarëdo emisioni të karbonit, çfarëdo prodhimi që vjen nga karburantët fosil. E thojnë zero net emission, me fjalë tjera, në atë moment pritet që globi përfundimisht të shpëtoj nga ngrohtja globale dhe pasojat e saj. Tash, nëse e shohim ne këtë periudhë e analizojmë, ata thonë që në vitin 2040 neve na duhen 9.3 terawatt-orë në njësi energji të kenë prodhuar. Dhe ata këto i parashohin se do të prodhohen 40% nga dielli, 22% nga era dhe resto 32%, duk 32-34% nga qymyri. Pra në 2040 akoma qymyr. Tash në 2040 Kosova A do t'i ketë 62, 40, huk 70 Sovjet. 70. Me fjalë tjera, atëherë Ginisi nuk na ik, nëse nuk vetë shembët deri atëherë. Po ashtu edhe Kosova B shkon mbi 55 vjet, 56 vjet faktikisht. Me fjalë tjera, kjo mbetet pikpyetja e madhe. Si mund të parashikosh ti që të vazhdosh me këto dy termocentrale në vitin 2040, kur së shpejti ti do duhesh të çosh dorë prej tyne? Dhe çka del?
Tash del gryka e ngushtë, një llogari të thjesht kur ulesh me e bë, na del gryka e ngushtë shumë kollaj. Gryka e ngushtë mendova faktikisht që e qëndrova rundën e dytë, po jom tu hin tretën rundë ku do ta kem vështirë. Pra, për me i prodhu këto që parashifën 9.3 terawatt me diell, do më thonë 40-22% tjera, neve na vyn deri atëherë me i instalu mbi 3000 megawatt fuqi panele solare edhe turbina terës. Unë me mërmen 3000. So me dita o shumë a pak 3000, për ju them, kreqit periudhë, që është periudhë moderne, ku ne kemi instalu 10 megawatt. 10. Dhe jemi me ankande edhe me kontrata. Po flasim për Çiçavicën. Dhe jemi me ankande tu tentu me sjell, s'po na shkon kërqysh 2-3 vjet anulim antan dhe 100 megawatt me një kontrat tjetër edhe që do të lidhet me këtë termokosin e tjera 100, po flasim me vite, po kaloj na jemi me 100-200 që aty dikund jemi. Dhe kur do t'i bojmë 3.000, se 3.000 t'i bosh, të vynë edhe 5-6 miliard euro t'investosh. Me fjalë tjera, nuk është fare reale, për shkak vonesave që jemi t'u bo, me prit se kjo stazh zhvillimore t'jetë e realizueshme deri në kohën ku akoma s'po flasim për 2050. Dhe nëse kësa jashtojmë, që jo, s'do të kemi qymyrë, se 80 vjeç nuk do të ashtim, s'do të prodhojmë ajo, po ato 1200 megawatt që parashifir me këtë përqindje duhet me i shëndru përsëri në diçka të fort, diçka të qëndrueshme. Ajo nën kupton qofse dojmë me përkthy në erë dhe në diell, ajo thot edhe një 3-4.000 tjera, 7-8.000 megawatt në qofse dojmë për me qenë 100% qëndrueshëm. Për këtë arsye, pra, vetëm sa me vlerësu, na vyn 70 herë, jo, na vyn 700 herë më shumë, apo? Se sot, 700 herë. 700 herë më shumë në këto, sa na kanë met 15 vitet e ardhshme. 700 herë më shumë. Por, me fjalë tjera, kjo është edhe mënyra se si unë po e sjellë, këtë është me tregu që e kemi një gryk të ngushtë, na duhet me gjetë një mundësi tjetër, shumë të mirë, dhe na duhet shumë më shpejt të merremi me instalimin e kapaciteteve të energjisë renovueshme. Ripërqishme. Ndoshta është ky momenti me kalu në projekcionin e zgjidhjeve për këto probleme. Domethënë ne konstatojmë problemi është jemi afër raundit të tretë, ndoshta kemi hyrë bile në te. Nuk jemi të përgatitur për me vazhduat loj më tutje, por na vjen një lloj ndryshimi edhe i taktikës edhe i strategjisë që mos ta ham nokautin.